Arqeve. Si të duken, ka risi dhe po them disa emra që ndoshta janë pak eksperimental do quaj, ja, unë Zoti Gonxhe në Dibër, pa shumë eksperiencë personale, elektorale, pastaj kemi Zotin Mazdiku që shkon në Elbasan, kemi pastaj Zotin Quçi shkon në Vlorë, Zotin Quçi merë ka mbajtur qarqe të vogla, tani një qarqe i madhë, si e i Vlorës, përballë Zotit Bujaleskaj, okay. Benet Beci merë fuqi, pra disa kryetarë bashkish, Zonja Sako rysia, në Durrës. Rysia ishte që kryetarë të krye bashkiakët të marrin drejtimin e qarqeve, gjë që përmendimin tim është një llogari shumë e mirë e Zotit Rama, pasi kryetarët e bashkive, ku po flasim, janë kryetari bashkisë Durrësit, kryetari bashkisë Shkodrës, kryetari bashkisë Tiranës, kanë kryetari bashkisë Beratit, flasim për qarqe që kanë një numër të konsiderueshëm mandatesh dhe do të kemi këto qarqe të cilët do punohet fort për të ruajtur rezultatin e zgjedhjeve lokale që e tejkalon rezultatin e 2021-shit. Për sa i përket asaj që thatë për Zotin Gonxhe, flasim për një person ndoshta nuk ka eksperiencë politike për drejtimin e një qarku, po Zoti Gonxha ka qenë drejtues politik në disa njësi në Tiranë, kujtojmë minimumi zgjedhjet e fundit ishte në zonën e kombinatit ku e ka nxjerr fituese me rezultat shumë të lartë kundrejt drejtuesit politik Belo Kolliçit, Kriçit Saliut, kështu që flasim për Zotin Gonxha i cili vjen nga një super ministri, por sukses mediatikisht drejtorisë ka drejtuar qoftë Bashkinë e Tiranës, qoftë për shkak që kemi një fytyrë tjetër të atij institucioni, ka dhe sot një super ministri e cila është kultura, inovacioni dhe ekonomia që është ku janë përqendruar shumë investime dhe projekte të qeverisë për Shqipëria 2030. Kështu që unë them që të gjithë këto emrat cilët përmëndëm, janë emrat njerëzve të sukseshëm, njerëz cilët kanë treguar veten e tyre në administrimin e punëve që kanë pasur dhe detyrave që kanë pasur më para, dhe janë besuar qarqe të rëndësishme. Si Zotit Beci, si Zotit Gonxhe, si Zotit Demo, si Zonjës Sako, ku këta njerëz kanë marë peshën e basit politik që do të nxjerrin fitues atë zonë të cilën që përfaqësojnë. Atëherë, kush e fiton basin, kush e humbet basin, kjo është politika, është një gjë e paparashikueshme, thjesht duhet punë dhe... Por ti thua paparashikueshme, por Zoti Rama e parashikoi. Tha, do jemi në ditën rezultat që ka qenë 97-ën, si PS-ja, si PD-ja. Sot në Shqipëria dhe ne i urojmë suksese punave tonë. Nëse përballë është i mundur Valteri 110 mandate duken shumë. Jo, un them 100 mandate shkon. Po gjithsesi ata do punojnë për 110, po unë flas, këto dy ekipe që kanë parë, duke parë ligjin zgjedhor që është elektoral, duke parë se si Rama do t'i rendis të tijet, nuk kam super ministra që do rrinë në listë sigur dhe zdo punojnë, do kesh njërë që do mbedhin vota shumë për të qarë, do ketë përplasjet të mdheve, dini ju që lista Tiranës do ketë, do kesh në listën e hapur njerëz cilët do luftojnë me mishë me shpirt për një vot, për dy vota, për të thyer atë numrin me njëri tjetrin. Prandaj them, po t'jap një krahasim shumë thjesht pse më thatë që synoni 100 mandate. Sot Los Shqipëria, ne uroj djemve shumë suksese. Ne kemi shumë shpresë që sot do ta mundim Gjergjin do marrim rezultat pozitiv. Po nëse ne do të kishim Spanjën përballë, ne do t'a dinim paka shumë cilësinë e ekipit për balë. Dhe këta janë dy ekipe që nuk krahasohen, qoftë nga vlera e kartonave, qoftë nga aftësit ndryshe, se në ti mund t'i bësh një gol Spanjë shkotë, po mund të t'bëj dy më vonë. Kurse dy ekipe tona, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, janë dy ekipe që nuk kanë të krahasuar me njëre tjetërën dhe nuk kanë të njëjtin besim dhe të njëjtin dashuri që ka publiku për ta. Pa tjetër që Partia Socialiste ka shumë problematika, pa tjetër kemi njërës korruptuar që janë burg, kemi ministrat akuzuar për korupcion, ish ministra, ish kryetar bashkisë, dhe shumë mirë, mua më pëlqen shumë kjo gjëja. Problem do ishte nëse Partia Socialiste do t'i bëjë mburoj. Ma dhe një tjetër i shtuar listës i tropojës.